Jeta në tokë, NASA zbulon sheqer në asteroid. Një ekip nërkombëtar i shkencëtarëve ka zbuluar përbërje sheqeri biothelbësore në meteorë të cilët gjithashtu përmbajnë përbërës të tjerë biologjikisht të rëndësishëm sipas një oftimi për shtyp nga NASA të martën e kësaj jave. Asteroidet, objektet shkëmbore afër tokës që rrotullohen nga dielli, janë organet më të shumicës së meteorëve. Dhe teoria sugjeron që reagimet kimike brenda asteroidve mund të krijojnë disa nga elementët thelbësore për jetën. Në një studim të publikuar të hënën në procedimet e Akademisë Kombëtare të Shkencave, studiosit analizuan 3 meteor, duke përfshirë një që zbriti në Australi në vitin 1969 dhe daton miliarda vjet më parë. Studimet e mëparshme janë përpjekur gjithashtu të hetojnë meteorët për sheqerin, por këtë herë studiosit përdorën një metodë ndryshme ekstraktimi duke përdorur acid klorhidrik dhe ujë. Studiosit gjetën sheqerna si arabinoza dhe zylose, por gjetja më domethënëse ishte ribose. Ribose luan një rol jashtëzakonisht të rëndësishëm në biologjinë tonë njerëzore. Ai ekziston në molekulat tona të RNA-s dhe jep mesazhe nga ADN-ja jon për të ndihmuar në ndërtimin e proteinave për trupin ton sipas njoftimit për shtyp.